Partia Republikane festoi 25 vjetorin e themelimit të saj në një ceremoni ku merrnin pjesë kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu, deputet dhe figura të rëndësishme të kësaj force politike si dhe krerë të partive aleate dhe deputet të opozitës. Në fjalën e mbajtur me këtë rast, pasi falenderoi pjesëmarrësit, kreu i Republikanëve Fatmir Mediu ndal tek roli dhe kontributi i themeluesve të partisë, në veçanti të kryetarit të parë të kësaj force politike Sabri Godos. Ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë 25 vjetor të Partisë Republikane. Më lejoni sot që në fillim të falenderoj në mënyrë të veçantë ata të cilët ishin themeluesit e Partisë Republikane. Në mënyrë shumë më të veçantë për zemërt ish kryetarin dhe liderin historik të Partisë Republikane, njeriu i mirë, mendimtarin, shkrimtarin dhe vizionarin, njeriu që donte gjithë politika e majtë dhe djathtë, Zotin Sabri Godo. Kemi ecur dhe kemi bërë hapa të rëndësishëm. Rruga jonë të dashur motra dhe vëllezër është Europa. Dhe ne do të jemi shqiptarë të bashkuar në Europën e bashkuar me gjitha trojet shqiptare. Është shumë e rëndësishme që kjo të jetë busulla orientuese jonë. E tillë u krijua Partia Republikane, të tillë vizion i dha Partisë Republikane Sabri Godo, Hysen Çobani, Bangjush Gambeta, Teodor Careco, Alfred Karamuça, Gjok Beci e shumë të tjerë, të cilët menduan dhe punuan çdo ditë për interesat kombëtare duke lënë mënjan interesat politike. Pasi i konsideroi demokratët aleatin kryesor në këto 25 vite të ekzistencës së Partisë Republikane, Mediu bëri thirrje për ndërtimin në një konfederate të djathtë, e cila do të ketë leadershipin e saj, por do të ketë gjithashtu vend për gjithë secilin që do të jap kontributin e tij për shëndoshjen e lirisë dhe demokracisë. Tekse u ndal tek reforma në drejtësi, Mediu tha se kjo reformë ka nevojë për konsensus politik, duke i bërë thirrje majorancës që të respektojë rekomandimet e Komisionit të Venecias. Është momenti i rëndësishëm për të reflektuar reformën në drejtësi, për të bërë atë çka është më e mira, jo për të menduar se kush do të zërë çfarë. Ne si opozitë kemi thënë dhe qëndrojmë në një bindje tonën. Kjo është një reformë e rëndësishme që ka nevojë për një konsensus politik. Dhe rruga më e mirë për gjetur konsensusin politik është padyshim respektimi i rekomandimeve të Komisionit Venecias. Unë kam një thirrje sot për kolegët e mi të Partisë Demokratike, është e domosdoshme që në rrugën tonë vendimarrjes ne të përfshijmë të përndjekurit politik, të përfshijmë biznesin, të përfshijmë rinin, pra të krijojmë një ansambël vlerash të njerëzve që besojnë që liria dhe jeta është një dhuratë e Zotit dhe me këto ne mund ndërtojmë me forcën tonë të ardhmen tonë europiane. Pra të nderuar miq, ka ardhur koha për të ndërtuar një konfederatë të së djathës, e cila padyshim do të ketë leadershipin e vet, por do të ketë zërin e gjithë secilit. Në fund të ceremonisë, figurat kryesore aktuale të Partisë Republikane nderuan me çmim disa nga figurat më të rëndësishme themeluese të kësaj force politike, të cilët kanë ndëruar jetë, si Sabri Godo, Alfred Karamuça, Gjok Beci, Hysen Çobani, Vangjush Gambeta e të tjerë.